Klodi, dy ish pjesëtarët e grupit të shoqërimit të Saimir Tahirit, ministri i Brendshëm në atë. Duhet theksuar se dy shpjestarët e grupit të shoqërimit të ministrit të ish-ministrit të Brendshëm Saimir Tahiri, Paul Agustin Gega dhe ndërko Hekuran Marku akuzohen si pas SPAK për trafikimin e 1.000 kg hashash e cila rezulton të jetë kapur në bari të Italis dhe dy skafistët të cilët kanë bërë edhe transferimin pra trafikimin e kësaj sasie. Figjeret Seferi dhe Ferat Ajdini janë ndaluar atje. Konkretisht, si pas prokurorisë së posaçme, shtetasit Eltion Bregasi, i njohur me nofkën Pingjo, Silvo Sidela Italian, Rafaelo Adante Italian, Giuseppe Vispo Italian, Alessio Ventrella shtetas italian, si dhe Agustin Deda e Hekuran Marku, këta dy të fundit në kohën e kryes veprës penale me detyrë antarë të grupit të shoqërimit të ish-ministrit të Brendshëm në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë trafikuar sasinë e madhe të drogës, por prokuroria nuk ndalet këtu. Katër shtetasit italian, emrat e cilëve sapo uni listova, dhe në bashkëpunim me Agustin Dedën dhe Hekuran Markun, si dhe disa personat të tjerë të pa identifikuar akoma, në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, kanë trafikuar lëndë narkotike nga Shqipëria në Itali në disa episode, thekson prokuroria. Është dëshmia e të penduarit, pra skafistit të penduar Figjeret Seferi, si dhe 10 përgjime që flasim për përfshirjen e dy pjestarve të grupit të shoqërimit të ministrit të kohës Saimir Tahiri, ish-ministr më dhe a i dyshuar për trafik lëndësh narkotike dhe në proces gjyqësor, ishin të përfshirë madje prokuroria thotë sa ta ishin pronarë të parcelave në jug të vëndit, të parcelave me kanabis, dhe ishin të përfshirë dhe kishin rol aktiv në grupin e strukturuar kriminal, edhe pse për mes një interviste të dhënë për News 24 dhe Balkan Web, njëri prej tyre dhe konkretisht Agustin Deda i ka mohuar akuzat dhe a i ndodhet në arati të paktën për momenti, edhe pse mbi supet e ti rëndojnë akuzat të rënda, ajo e trafiku të narkotikve, pjesëmarrjes në grup të strukturuar kriminal dhe kryes veprave të kryera në kuadr të grupit të strukturuar kriminal. Në rastin e dy ish pjestarve të grupit të shoqërimit të ish ministrit Tahiri, ka 10 përgjime dhe vëzhgime. News 24 disponon të plot këtë dosje hetimore, por bëhet fjalë për 10 biseda të përgjuara jo vetëm mes dy skafistëve Seferi dhe Ajdini, por edhe mes shtetasve italian, të cilët kanë bashkëpunuar ngushtë Deda dhe Marku. Janë shumë emra në këtë operacion, Klodit, gjithë me lidhjet dhe historitë të tyre. Së fundit, çfarë roli kishte drejtori Bashkisë së Kavajës, Saimir Kurti? Drejtori Bashkisë së Kavajës Saimir Kurti, emri i tij në fakt duhet theksuar se është përmendur nga skafisti i penduar Figjeret Seferi. Ai deklaron se Saimir Kurti ishte pronari sasive të ndryshme të lëndëve narkotike. Ai kishte pajtuar Figjeret Seferin dhe Ajdinin, pra skafistin tjetër, për të trafikuar sasi të mëdha droge në bashkëpunim me një grup të strukturuar kriminal. Sipas tyre, droga magazinohej në një vilë dhe në afërsi të një kazinoje që Saimir Kurti kishte në pronësi në golem të Kavajës, më pas garantoheshin të gjitha mjetet, skafi afrohej në brigje, fikeshin motorët dhe antarët e grupit të strukturuar kriminal bënin të mundur ngarkesën dhe më pas nise në drejtim të Italisë. Janë fakte tronditse në fakt se si skafistët e penduar flasin për drejtorin e Bashkisë së Kavajës Saimir Kurti, i cili është pjesëtar aktiv si pas prokurorisë. Madje në dosjen hetimore ka edhe përgjime ku Saimir Kurti bënte debate të forta dhe presion për çështjen e pagesave për parate përfituara nga trafiku i drogës. Ndërkohë, rezulton se ai ndërhynte pranë policisë në Kavaj, por edhe në portin e Durësit, që skafistët Seferi dhe Ajdini, të cilët e kalonin ilegalisht kufirin duke trafikuar me skaf sasi të mëdha të lëndëve narkotike, ai ndërhynte në momentin që ata ktheheshin dhe ndaloheshin nga policia, ndërhynte tek zyrtar të lartë të policisë dhe bënte të mundur lirimin e tyre. Madje një moment Figjeret Seferi shpjegon se bashkia që drejtori i Bashkisë së Kavajës Saimir Kurti kishte nën këmbët e tij të gjithë policinë e Kavajës, madje ai flet
se njëri nga zyrtarët e policisë në Kavaj, fillimisht në Durrëzën, pas në Kavaj, nuk i kishte marrë më para për ta liruar, por i kishte kërkuar që të bënin trafik droge së bashku. Janë detaje dhe 10 biseda, në fakt duhet thënë 100 biseda telefonike të përgjuara, përgjime ambientale, por gjithashtu edhe vëzhgime të gjithë pjesëtarëve të grupit të strukturuar kriminal. Por për ta përmbyllur me një fjali, 4 të penduarit të drejtësisë, të cilët ndihmon autoritetet italiane të Barit dhe SPAK-un, kanë rrëfyer për inkriminimin e shumë zyrtarëve të policisë së shtetit në qytete të ndryshme të vendit, nga veriu deri në jug, ku kultivohej, magazinohej dhe më pas trafikoheshin sasi të mëdha të lëndës narkotike. Në kuadër të operacionit Shpirti janë firmosur 28 urdhër arreste, përfshirë zyrtarët e policisë dhe arrest shtëpie për prokurorin e Florës Sota. Janë dyshohet që këta grupe kriminale, pra 4 grupet kriminale të kenë trafikuar 6 ton hashash, ndërko që janë sekuestruar të paktën 12 pasurit të paluajtshme dhe 4 shoqëri tregtare që si pas pak kapin vlerën e miliona eurove. Faleminderit për këtë lidhje të drejt për drejt, ishim me Klodiana Lalën, me holësitë, gjithë masave. Faleminderit për të arrestuarit.